Farmacisti Besim Hoda thot se dy medikamente që kanë filluar të përdoren në shumë vende kundër koronavirusit, Sumamedi dhe antibiotiku kundër malarjes, janë të dobishme dhe pengojnë hyrën e bakterjeve në, në organizëm gjatë dopsimit imunitetit si pasojë COVID-19. Këto dy barna, a i shprejtë se nuk duhet të hiqen nga përdorimi, por në të një të, një të nko, a i thot se qytotarët nuk gudzojnë të përdorin pa palejen dhe udzimin e mjeku specialist. Në emisionin në tërë që u transmitua mbrëm në televizionin shenja, hoda thase edhe parnatoret nuk gudzojnë të japin suma med pare nga mjekët. Thuë që të ditë të pare nuk duhet marë antibiotik, duhet ndjekur simptomatikisht gjdo problem që paracitët duhet të ndikohet me preparate adekuate. Në të se kjo vazhdojnë bas të redit, bë duhet pa tjetër që të intervenot me antibiotik, për shkak se pa. dopsimi organizmit hap, hap teren për infekcioni bakterialet cilët mund tjenë të kopshme ose shumë të mëshme pasandej pas, pas për vetë organizme. Po, pra, këj preparat sumamedi mund të shëqërohet në të sëmurët relativisht të cilët uh, ari në stade më të tela konkretisht për të ndërprer infekcionin bakterial, po asësit po. nuk më dimonë në, në trajtimin e, e virusit. Për mes një video lidhje, kryetari komunës e Gostivarit Arben Taravari ka folur për situatën në Gostivar dhe vështjesi që janë paracitur pas blokimit të gjiro logarise komunës. Taravari tha se qytutarët respektojnë masat dhe situata dhe rëmëtani është menedjuar me sukses, por blokimi logarise, tha Taravari në enter, do të vështjesoj situatën. Po gjitha ndje jemi bloku për shembul aktivite... kemi aktivitetet saktuar, për shembul për të dezinfektim të rrugve, të për e, qatë, dezinfektim pa, të ndërtesave, pa për aktivitetet të cilat planifikon t'i merë komuna për pastrimet të shkollave, për dezinficiencë dhe për institucionet të cilat janë në ingerencët të komunës. Tjesh, ne jemi të blokuar me sigurit Për situatën në Tetov, respektimi në orës policore dhe masave për vet izolim ka folur zëdhënës i sektorit për punë të brendshme Tetov, Fatmir Recepi, cili për mes një video lidhje, ka shpjeguar edhe procedurën se si dhe ku duhet të kërkojnë ndim që gjatë orës policore. A i tha se kanë kapacitetet mjaftuashme për menagjuar edhe situatën me zgjatin orës policore ditëve të fundjavës që filon prej sot. Pra të gjitha ta të, të cilët nuk janë të informuar mirë, në rastë urgjente pa të shfridzoj në numërin një nëndi cilë është pra pages, edhe po të më të skerë kredit në telefon, pra mund të thirin dhe të lemrojnë apo të paracjesin, pa. pa. apo të denoncojnë rastet të këtila, e policia me sigurit do t'ju ndëllë nëndim sa më shvej që është e mundur. Rëgjepi thasi në rajonin e Pologut, masat e qeverisë respektohen 99%, dërsa ka për jashtimet të voglat qytotalve që nuk janë të informuar dhe të atyre që nuk janë të disiplinuar. Për këtat fundit të një më janë gritur edhe procedime penale.